Kryesisht këto viroza, simptom kryesore kanë temperaturën. Temperatura e lartë që mund të zjasi për disa ditë me intervale të shpeshta, çdo 3-4 orë, temperaturë që shpeshherë nuk arritet të dominohet nga antipiretikët dhe në momentin që dominohet kjo situata për 3-4 ditë, përgjithsisht kemi një moment pauze ku episodet janë më të pakta, me vlerat e temperaturave më të ulta, fëmia fillon edhe ndjehet më mirë, është më aktiv. Në momentin pastaj që kemi një rikthim të temperaturës edhe një herë apo një shtim të simptomave që fëmia kishte paraprakisht apo simptomave të reja gjatë kësaj esurie, këtu mund të themi që viroza që fëmia kishte mund të jetë komplikuar. Dhe në këtë situatë kërkohet një ndjekje ose një rivlerësim i fëmijës nga ana e pediatrit që mund ta ketë vizituar para disa ditësh apo një rivlerësim për ta parë aktualisht se si paraqitet gjendja e fëmijës, duke kërkuar analiza dhe ekzaminime shtesë.